Unë po them është rikthim, fal një pazari të pështirë, do të quje, për interesat vogla të 2, 3, 4 apo 5 personave. Edhe Berisha në qëfëse është pjesë, ose akoma se ka kuptu që këta kërkojnë e të gjitha i liri, që i shkojnë variantit shala vdes baba të lërë i kërvatit, dhe të flenë rahat këta, edhe këta e ndrojnë shumë, vetëm këta. Këta e në shumë dënumën. Kërë që nërmen, gazi me gjikmarka, po të pyqë flamurin të i merë automatikum të i vratit. Po palokën e po edin, e, po të jem dhe unë një nga ta. Që në qofë se hapet kjo gare, dhe gazi, të ku del gazi, qofë se ka i dojnë 100 veta, gazi del 230, ke votat e demokratëve.